rikthyer në studion e Star, do të flasim tani për një çështje shumë të rëndësishme. Kur them shumë të rëndësishme, sepse në fakt ka të bëjë me të tashmen dhe të ardhmen e të rinjve. Bëhet fjalë për shtëpinë. Shtëpia është gjithmonë ajo që identifikohet me fjalën e ëmbël, streha që na mbledh të gjithëve në fund të ditës duke parë një film ose thjesht duke u qetësuar. Megjithatë, duket se të rinjt, pra gjenerata Z, e kanë gjithmonë e më të vështirë të bëjnë një shtëpi të tyren. Dhe kur themi të kenë një shtëpi të tyren, ta blejnë atë përfundimisht. Qoftë këtë përmes kredis, qoftë përmes parave që mëtej bëhet akoma edhe më e pamundur. Por cilat janë vështirësitë e të marrit një kredi? Pse të gjithë orientohen drejt qeras? Dhe këtë na tregojnë edhe shifrat e fundit, të cilat flasin se ende në Shqipëri pjesa më e madhe jetojnë me qera. Aq më tepër nëse i referohemi kryeqytetit ku çmimet janë dukshëm më të larta për shkak edhe të numrit të lartë të popullsisë. Cilat janë procedurat e një kredi, pse insistohet merret një kredi, kush e përfiton, cili është më i favorizuar. Do të flasim për gjitha këto me eksperten e ekonomisë me mbi 20 vite në sektorin bankar, Elona Kola Guxholli, e kam në një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente. Elona, e dashur të përshëndes dhe faleminderit që pranove ftesën për të sqaruar një ndër temat që unë jam e bindur ka interes për gjithë. Patjetër, sigurisht. Faleminderit Viola, si jeni juve? Mirë? Ne jemi mirë edhe deri diku pak të shqetësuar për këtë çështjen e kredisë dhe gjithë ideja në fakt për të zhvilluar një temë të tillë vjen nga njerëz që ne kemi çdo ditë në punë edhe që janë tura vrap duke nxituar të kapin procedurat dhe duke shpresuar që do mund të marrin një kredi. Megjithatë, për ta nisur, pse të rinjt insistojnë që të blejnë shtëpi dhe vazhdojnë që ndrojnë me qera? Këtë na e tregon edhe tendenca, sidomos në kryeqytet, të rinjt thuajse të gjithë jetojnë me qera prej vitesh tashmë, e te i kalojnë edhe atë pragun që duket normal dhe ende nuk guxojnë të marrin një kredi. Okej, Viola, faleminderit që më keni ftuar për të dhënë mendimin tim. Ju kujtohet, para disa kohësh kemi folur për turizmin, një temë shumë të preferuar, për botimin e librit tim si guid turistike për Shqipërinë, dhe aty kemi folur edhe kemi përmendur edhe pjesën e çmimeve në nivel në nivel kombëtar, e cila përmbledh një sër çmime shumë të rëndësishme që quhen çmimet në sport, pra që i duhen njeriu që janë të domosdoshme për të jetuar, midis tyre ushqimi, qeraja, utilitetet e gjëra të tjera si këto, transporti, edhe element shumë të tjerë të rëndësishëm që i duhen njeriu dhe njerëzve për të jetuar dhe për të patur një jetë normale në kushtet e jetës moderne kontemporane që kemi tani. Atëherë, pyetja juaj qëndron sepse shumë të rinj, sidomos në qytetin e Tiranës, vendosin të marrin shtëpi me qira, përkundrejt blerjes së një shtëpie apo blerjes së një establishmenti tjetër, pra të një vendi tjetër të marrjes së zyras, pra në vend që ti marrin zyrat edhe kur kanë biznese, në vend që ti marrin zyrat me, pra ti blejnë me qira. Edhe kur janë të rinj kucimtarë dhe të hapin biznesa apo dalin nga shkolla. Atëherë, kjo është një pyetje shumë e mirë, kjo është një pyetje shumë e rëndësishme e cila mbart disa përgjigje, pra nuk ka një përgjigje të drejtë për drejtë, por është një kompleks faktorësh shumë i rëndësishëm, i cili flet për dinamikat e zhvillimit të ekonomisë në pikat kyçe të Shqipërisë. Domethënë, siç e dim, ka një sër faktorësh shumë të mëdhenj makrofinanciar, të cilët për disa nga këto Shqipëria dhe nuk ishte nuk i ka në kontroll, sepse janë ndërkombëtar, rritja e çmimit të karburantit, rritja e çmimeve të ushqimeve në gjithë botën, por dinamikat kombëtare ka dhe disa dinamika specifike të vendit tonë, të cilat e çuan drejt kësaj, domethënë kësaj pikture, pra disa këtyre fenomeneve që kemi tani. Po, në Shqipëri, për shembull, ne kemi thënë dhe thamë që gjatë këtyre 2-3 viteve të fundit, Shqipëria ka, sidomos pjesët më të rëndësishme, Tirana, Durrësi, Vlora, Saranda, ka pësuar një rritje të jashtëzakonshme, pothuaj në 2 fishim dhe në 3 fishim të qerave, sepse kanë ardhur shumë të huaj, shtëpitë janë dhënë me Airbnb, domethënë ne kemi dhënë shtëpitë janë dhënë me qira të huajve që kanë ardhur të jetojnë këtu. Madje një artikull i Monitorit kohët e fundit që i titullohej Një Amerikan në qytet, pra kanë ardhur shumë, dhe ata domosdoshmërisht kjo shkon pa, mos ka nevojë për shpjegime, e kanë rritur qiranë sepse ata kanë të ardhura më të shumta, mund të përballojnë
këto çmime dhe rritet kërkesa, rritet oferta, kështu funksionon. Është ligj ekonomik që e kuptojmë fare thjesht që këto janë ndikimet e turizmit dhe përsa kohë ne do vazhdojmë të kemi ritme të tilla turistësh në Shqipëri, të cilët mund vinë në përfundim edhe si investitor, është e pritshme që edhe çmimet e qerave do rriten, edhe çmimet e blerjes së shtëpisë do të rriten. Po, ajo çfarë dua të kuptoj, Elona, është a lidhet kjo vetëm me çmime apo edhe me vështirësitë për të marrë kredi? Tani vim të disa elemente, disa fenomene që po ndodhin domethënë në Shqipëri me rinin, me zhvillimet e teknologjisë edhe me gjëra të tjera, mënyrën se si po jetojnë njerëzit jetën. Unë mendoj që e para njëri të gjithë e dim që Tirana tërheq një fuqi punëtore, një numër të madh, shumë të jashtëzakonshëm në krahasim me qytetet e tjera, për të punuar, sepse këtu në Tiranë dihet që është biznesi i madh, është biznesi i zhvilluar, teknologjia, janë mundësitë për që të rinjt të krijojnë jetën e tyre dhe të punojnë sapo dalin nga shkolla apo edhe kur punojnë në biznesa apo krijojnë bizneset e tyre. Kështu që një fenomen është që Tirana ka tërhequr shumë njerëz, po kështu dhe Durrësi, Vlora, Saranda, po në një shkallë më të vogël, sepse ato janë më të populluara gjatë verës kur vjen turizmi dhe të rinj punojnë si turist. Atëherë, ne e dim numrin e madh të ndërtesave dhe godinave që ka Tirana. Ne e dim që pas një statistike u tha që rreth 50% e tyre, 45% e tyre janë bosh, sepse kanë ikur shumë njerëz. Tani çfarë ndodh? E para unë mendoj që të rinjt dhe fenomeni shoqëror që ka ndodhur, ata nuk duan të lidhen akoma dhe të krijojnë familje, kështu që vendosen të jetojnë me një shoqe apo me një shok, shumë njerëz që njoh unë bëjnë këtë, dhe nuk duan që të lidhen financiarisht me kredira dhe të kenë borxhe, sepse duan që hë për hë, domethënë të marrin të kenë qëllime afatshkurtra. Prandaj dhe kjo rritje e qerave mendoj unë në qytetin e Tiranës. Një faktor tjetër është që tani martesa po shtyhet. Nuk është më si më përpara që 20, 22, 24, 25 vjeç njerëzit martoheshin. Tani mosha është shtyr 28 deri në 30 vjeç. Kështu që përpara se të marrin këto vendime, të rinjt vendosin të marrin qira, por edhe shtrenësia është një faktor shumë i rëndësishëm. Ama ka shumë faktore, Elona, edhe mua më pëlqen në fakt shumë që ti përmende edhe një faktor demografik dhe social, sikurse është edhe numri më i ulët i martesave dhe shtyrja e saj si procedurë. Pra sot preferojnë më shumë të bashkëjetojnë dhe të mos kenë angazhime të përbashkëta financiare. Thënë kjo, do doja të më tregoje pak se cili individ me cilat karakteristika dhe kritere do t'ishte më i favorizuar në bank për të marrë një kredi. Pra, nëse unë vi, çfarë duhet të paraqes si dokumentacion për të thënë për bankën se jam individi duhur për të marrë një kredi? Qartë. Para se gjithashtu duhet të kesh të ardhura të sigurta, të ardhura fikse të cilat janë të përmuajshme, domethënë janë të ardhura të cilat mund të vërtetohen dhe të ardhura që të paktën mbulojnë trefish kostin e qiras. Domethënë kjo është një kusht i domosdoshëm. E para duhet të kesh duhet të paraqesësh dokumentat me të cilat të provosh që ti ke aftësi, kapacitet pagues, ripagues e quajmë ne, dhe bankat e Shqipërisë dhe gjithashtu institucionet financiare sigurisht që e stimulojnë dhe e suportojnë këtë, por rregullat për dhënien e kredisë kanë ardhur gjithmonë duke u bërë më strikte, ana rregullatore e kontrollit, e analizave dhe e monitorimit të kredive. Kjo është një nga çështjet më të rëndësishme të kombit, ashtu siç është në gjithë botën, por në Shqipëri akoma dhe më shumë. Kështu që e para njëherë duhet të sigurosh të ardhurën, duhet të vërtetosh të ardhurën që ke filluar punën, që ke një stabilitet, që ke të paktën 6 muaj në punë, që ti mbulon kostin e qiras, që ti ke treguar domethënë staturë të mirë financiare, dhe nëse nuk e ke mundësinë ta bësh këtë, atëherë të marrësh një garantor i cili ka një credit score të mirë, pra një historik, siç e quajmë ne, një histori të mirë financiare. Dhe në qoftë se të rinjt mbas 25 vjeç, domethënë por ka dhe që janë të rinj që i mbështesin prindrit, vendosin të hyjnë kësaj rruge dhe të blejnë një shtëpi. Tani mendo Viola se një njerëz që është një djalë apo një vajzë që është beqar dhe do që të ketë sigurinë e tij, nga ana tjetër,
heziton të lidhet në një lidhje familjare, pra me një partner romantike, dashurore, quani juve si të doni, për të jetuar aty, sepse do fillojnë pretendimet, do fillojnë ndarja e qeras, do fillojnë ndarja e pagesave dhe këto gjëra e vështirësojnë. Kështu që më mirë edhe kur vendosin të blejnë shtëpi, do të thënë shtëpia nuk është problem për të blerë nëse ti paraqet të gjitha dhe i përmbush kriteret të cilat tham, por është gjithashtu edhe vendimi i individëve të cilët hezitojnë nëse duan ta ndërmarrin këtë hap apo jo. Sa i favorizuar është një person i vetëm kundrejt një çifti të cilët kanë një angazhim serioz dhe e marrin së bashku këtë kredi për bankën gjithmonë? Natyrisht, individi është më pak i favorizuar për arsye shumë të dukshme, sepse ka gjysmën e të ardhurave, në terma mesatare, po themi se ka dhe njerëz që mund të kenë edhe më shumë të ardhura se sa dy veta, kuptohet. Por është dhe faktori të cilin ne gjithmonë e përmendim, është faktori familjar, që një çift i cili është lidhur në një marrëdhënie serioze, po themi në një fejesë të gjatë apo në një, nuk ka nevojë të jetë edhe martesë, por mund të jetë dhe bashkëjetesë gjatë, të cilët kanë vendosur të ndajnë të dy shpenzimet dhe i marrin të dy, mund të kenë fëmijë ose jo, më thënë këta sigurisht që janë më të favorizuar sepse paraqesin stabilitet, paraqesin siguri financiare dhe do me thënë kur janë dy veta është më mirë se një, kjo kuptohet. Fakti, di çfarë kam vënë re Elona nga njerëz që njoh, që sërish edhe pse mund të jenë një angazhim i cili është afatgjatë dhe që do të ketë një pikë kurorëzimi me gjasa, ende hezitojnë që kredin të marrin së bashku, duke jetuar me atë frikën, po nëse nesër ndodh diçka, si do t'ja bëj. Se detyrimet janë të përbashkëta, pastaj dhe do të mbeten me këtë borxh për vite të tëra, ndërkohë që ata nuk mund mos jenë më bashkë. Okej, pra borxhi sërish mbetet i të dyve edhe në rast e vërtet. Po, patjetër, nga ana tjetër, kështu janë cilësuar kushtet. Sa kohë merr banka zakonisht për të marrë një vendim për aplikimin për kredi? Pra, ti ke bërë aplikimin, ke dorëzuar dokumentat, sa kohë duhet për të marrë vendimin të ta jap ose jo? Unë tani jam në industrinë e mikrofinancës dhe përgjithsisht mund të themi në terma të përgjithshme, mikrofinanca, qëllimet e mikrofinancës është që të jetë më e shpejtë për dhënien e kredisë dhe më efektive se sa bankat, por që mikrofinanca ndërmerr një risk më të madh duke qenë paksa më tolerante në disa faktorë të cilët banka i shikon më me imtësi. Në varësi të shumës, në varësi të mbulimit me kolateral, në varësi të mbulimit me cash depozit, banka mund të marrë nga 1 deri në 6 muaj, sepse që kredia mund të merret për qëllime shtëpia, banesa, godina, zyra mund të merret, mund të blehet një ndërtesë e tërë, mund të blehet vetëm një apartament. Kështu që ka shumë kriterë të cilët e përcaktojnë, por siç thash, në qoftë se flasim për shuma të mëdha, më thënë relativisht mbi 100.000 euro, banka merr 3 deri në 6 muaj për të mesatarisht mund të themi 2 deri në 3 muaj. Po mund të bëhet edhe më shpejt. Ka dhe produkte të tjera të caktuara, të cilat janë të destinuara për të qenë shumë efektive, efikase dhe që mund të përfundojnë, mund të konkludojnë për edhe mbi 2 javë deri në 1 muaj nëse të gjitha kriteret janë në rregull. Elona, duhet detyrimisht përpara se të marrësh një kredi për shtëpi, po themi të krijosh së pari një historik me kredi më të vogla dhe t'ja tregosh këtë bankës. Unë paktën në dijenin time e di që është një nga kriteret për të qenë paksa i favorizuar në marrjen e një kredie, të kesh një historik të mëparshëm. Po, patjetër, sigurisht. Kjo është gjithmonë një pikë shumë e mirë. Jo pa qëllim, kemi folur edhe herë të tjera në emisione të tjera për pikëzdimin credit scoring dhe kreditin që ke, sepse në Shqipëri këtu pikëzdimi bëhet vetëm dhe scoring, pra bëhet vetëm me pagesat e kredis dhe të kredit kartave, ndërkohë që në botë, në credit scoring hynë gjithashtu përfshihen edhe pagesat e utiliteteve, pagesat e kartave të dyqaneve dhe çdo lloj pagese që ti e bën, të telefonit dhe tjerë e tjerë. Kështu që mirë është që nëse ti ke marrë një kredi të vogël, ke marrë një kredi për 6 muaj për turizëm, për student, kredi studenti, në një gjë të gjelbër, ke parasysh që i marrin për 6 muaj për të ndërtuar në një projekt, në një mini projekt, dhe nëse ti ke qenë i rregull, patjetër që kjo e favorizon shumë marrjen e kredis, padyshim, si gjithmonë. Padyshim, nëse nuk ke histori, atëherë duhet kesh një garantor.
Patjetër, një garantor është i domosdoshëm në një rast të tillë. Tani, ideja është që kanë nga ata që janë shumë të gatshëm të nisin procedurat dhe të ndjekin me përpikmëri gjitha rregullat për kreditim, po kanë nevojë për 100% të vlerës së financimit, sepse nuk e kanë atë 20%-shin më herët. A ndodh që në tilla raste banka të jap kredin të plot 100%, pra edhe nëse je vetëm? Banka do të vendosi, do të mblidhet një komitet për të caktuar, sepse kriteret, siç thash, janë disa kritere që janë kuantitative, pra sasiore, po janë edhe disa kriteret të tjera që futen në kategorinë cilësore, pra janë kualitative për të dhënë një gjykim subjektiv mbi personin, mbi individin që aplikon. Por normalisht në siç kemi parë ne, do të thënë, të rinj, të cilët nuk e kanë as histori dhe as nuk i mbulojnë këto, atëherë shpeshherë prindrit apo të afërmit e tyre i ndihmojnë duke i vënë kolateralin e tyre dhe banka do të vendosë nëse do të japi 100% të shumës apo 80% të shumës, atje ku banka ndjehet më rahat dhe më e sigurt që ripagesat do të bëhen dhe kostet do të shlyhen. A ka kufizime për moshën e personit që aplikon për kredi, ose le të themi ata që janë më favorit në cilat mosha mund të aplikojnë? Atëherë, mbas moshës 18 vjeç, besoj se mund të aplikosh pa problem. Ka disa kredi studentore, ka disa kredi shumë të buta me interesa të ulta që favorizojnë studentët, të cilët duan të bëjnë ndoshta edhe ndonjë kurs apo ndonjë semestër jashtë shtetit, apo me turizmin, gjëra të tilla, por përgjithsisht që mbas 20 vjeç, domethënë, nuk ka asnjë problem nëse ti përmbush kriteret dhe po themi deri në, po të shkojmë në tavanin, domethënë e sipër, po të shkojmë në kufit e sipër deri në 65 ku është mosha e pensionit, por që këtu pastaj duhet një gjykim tjetër, thash, duhet të ka kritere të tjera të cilat përmbushin, nëse ka biznes dhe është drejt moshës së pensionit, atëherë e favorizon, nëse nuk ka të ardhura të tjera, edhe ndonjëherë domethënë edhe gjendja shëndetësore përcakton se derisa, domethënë, por tani të themi të vërtetën, të gjitha edhe institucionet financiare edhe bankat e kanë rritur moshën e sipërme, sepse edhe mosha e pensionit është rritur dhe njerëzit janë më aktiv dhe jetëgjatësia është rritur. Por kjo varet nga shumë kushte dhe kjo kërkon një gjykim subjektiv të institucionit financiar ose të bankës. Ama ajo çfarë dim të themi me siguri është se sot në vitin 2026 është bërë shumë e vështirë të marrësh kredi se sa më herët, apo jo? Po, sepse ka një shtrëngesë të rregullave, ka një rritje dhe rritje analitike, po themi në formën analitike të kritereve, pra më përpara 10-15 vjet, po themi këtu më përpara në Shqipëri, dhënia e kredisë ishte një proces shumë i lehtë, shumë më i lehtë relativisht të themi, ndërsa tani me të gjitha me këto hapa që po ndërmarrim për të futur në BE, për të përmbushur kapitujt dhe për të përmbushur kriteret, sigurisht që rregullat janë bërë shumë strikte, shumë janë kërkohen formalizime, kërkohen histori për njerëzit, sepse dihet që shpeshherë njerëzit që vinë emigrantët, sepse është dhe faktor që marrin emigrantët nga jashtë shtetit, vinë, ikin, ndrojnë emrat, martohen, ndahen. Duhet një analizë më e thellë, një profilizim, po themi, shumë i thellë se ç'bëhej më përpara. Po, është e vërtet. Kjo është e vërtet. Dhe në përfundim, ti si eksperte dhe ekonomiste me mbi 20 vite në sektorin bankar, kur do t'i sugjeroje çdo të riu që është momenti i duhur për të hequr dorë nga sharaja dhe për të filluar të paktën me procedurat për kredin, se mëtej e merr apo nuk e merr është çështje dhe vendim që i takon bankës në bazuar tek sa i plotson kriteret, por sa kohë duhet qëndroj njëri me shëra dhe kur është momenti të thoj jo më, tani është momenti të kem diçka timen. Atë kjo është një çështje shumë individuale, të themi të drejtën, por në përgjithësi këshilla do ishte 2-3 vjet mbas ti ke filluar një punë ose 1 ose deri 2 vjet mbas ti ke filluar një punë stabil, siç e quajmë ne sistemi, që më thënë dhe ke të ardhura solide, të cilat mund t'i vërtetosh dhe tashmë mendon që ti hysh kësaj rruge dhe gjen interesa favorizuese, kushte favorizuese të tjera, pse jo? Do të thënë në moshën
27-28, do me thëmë, por pastaj këtu hyn edhe faktori i relacioneve, i marrëdhënieve, i angazhimeve që mund të kesh me një partner, ajo pastaj mbetet për të vendosur nga personi, në qoftë se dy vetë janë lidhur në një marrëdhënie serioze, atëherë pse jo, do me thënë që sa më herët aq më mirë, sa më herët aq më mirë. Ky është kusht dhe kriter bazik. Por si thënë, varet shumë nga faktori individual, sepse dhe dinamikat e qytetit të Tiranës dhe jeta e të rinjve kanë ndryshuar shumë këto vitet e fundit dhe njerëzit nuk duan që të futen në marrëdhënie serioze. Ne do të uronim që ta merrnim pak më seriozisht jetën, duke qenë se po i referohem edhe një lajmi të ditës së djeshme ku flitej për një nivel rekord të rënjes së numrit të lindshmërisë, sepse sa më shumë të kemi një rënje të martesave, rritje të divorceve, gjëra që janë reflektuar përmes statistikave publikuara nga Instat dhe rënje lindshmërisë, aq më shumë do të vuajë edhe ekonomia jonë. Elona, e dashur të falenderoj për bisedën dhe për çdo sqarim. Faleminderit juve, Viola, mirupafshim, gjithë mirat. Mirë, ishim me eksperten e ekonomisë Elona Guxholli për të folur lidhur me procedurat e një kredie dhe për faktin mbi gjitha pse të rinjt hezitojnë që të shkojnë drejt një sipërmarrjeje të tillë, e cila padyshim kërkon guxim, aq më tepër duke ju referuar pak edhe mentalitetit ton. Për shembull, unë jam rritur në një familje ku të merrje kredi ishte një nga gjërat më të këqija që ti mund të bëje. Ama ky koncept ditëve të sotme ka ndryshuar, referuar kjo çmimeve të jetesës dhe nga ana tjetër edhe shumë faktorëve të tjerë të cilat ndikojnë. Ajo çfarë di me siguri është se me para në dorë nuk e blejmë dot një shtëpi, kështu që detyrimisht kredia mbetet opsioni më i mirë.